Largimi nga drejtimi i policisë së shtetit të Ardi Veliut u pasi një lëvizje pozitive nga një pjesë e opinionit qytetar. Tërheqja e tij erdhi vetëm disa ditë para përfundimit të afatit 100 ditor që kryeministri Edi Rama kishte vënë për riorganizimin e policisë së shtetit dhe vendosur prioritete të qarta. Në kohën kur Bashkimi Evropian ka vendosur si një nga kushtet kryesore për antarësimin në Union luftën ndaj krimit të organizuar, raportet ndërkombëtare e vinin theksin fort në luftën pa kompromis ndaj krimit të organizuar dhe trafiqeve. Emërimi Gledis Nanos nga 7 tetor i këtij viti në krye të policisë së shtetit duket se i ka dhënë mundësinë vendit ta shohë një frymë të re, qoftë sa i përket organizimit në strukturat e brendshme, por edhe ndikimit më gjerë në sigurinë e qytetarëve. Tërheqja e Veliut dhe emërimi Nanos kanë pasuar me një sër arrestimesh në radhat e policisë së shtetit. Ky ka qenë edhe akti i parë i Nanos në detyrë në kohën kur sapo përfundoi edhe afati 100 ditor që kryeministri Rama i kishte vënë Veliut. Bëhet fjalë për hetime të nisura më herët, por që u finalizuan pas ardhjes në detyrë të Nanos. Nga Tirana në Korç, Lezhë dhe Puk, fortuna e arrestimeve ka shkundur drejtoritë e policive. Brenda një harku kohor prej 24 orësh, operacionet policore kanë vënë në pranga 15 efektiv dhe kanë çuar në pezullim detyre për 6 të tjerë. Edhe vet Nano është deklaruar se nuk do të toleroj asnjë punonjës policie që neglizhon detyrën apo bëhet palë me krimin. Disa ditë më parë ai ka firmosur një val ndryshimesh tek drejtuesit e policisë në të gjitha qarqet e vendit, duke lajmëruar se të tjera ndryshime do të pasohen tek drejtuesit e tjerë të policisë në nivel vendor. Kreu i ri i policisë u ka bërë të qartë drejtuesve të rinj se janë në provë dhe se secili prej tyre do të vlerësohet bazuar në meritokraci dhe integritet, ndërsa perceptimi qytetarëve do të jetë nota më e drejtë për punën e tyre. Secili do të vlerësohet bazuar në meritokraci dhe integritet. Perceptimi qytetarëve primar për vlerësimin e punës. Jeni në provë. Prezantimin e drejtuesit të qarkut të Elbasanit, Ardian Çipa, ka zgjedhur ta bëjë vetë kryepolici i vendit, për të dhënë mesazhin se lufta ndaj krimit në këtë qytet do të jetë prioritar. Gledis Nano vjen nga një karrierë gati 20 vjeçare në policinë e shtetit, ku 5 vitet e fundit ka shërbyer në krye të antiterrorit, ku ka bashkëpunuar ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe ka udhëhequr operacione të vështira, siç ishte riadhësimi i qytetarëve shqiptar nga kampi i ferrit në Siri Al-Hol. Ndërkohë Nano e ka nisur karrierën e tij në policinë e Korçës, më pas ka drejtuar sektorin e krimeve në policinë e Vlorës, për t'u emëruar më tej në Tiranë. Gledis Nano mbante gradën drejtues i parë dhe pas emërimit në krye të policisë së shtetit, mori gradën drejtues madhor. Sfida me rendin publik, trafiqet dhe krimin mbeten sfida të hapura dhe për drejtuesin e ri të policisë së shtetit.